me një non grata të tillë, me një njeri, domethënë që ka shterur në çdo lloj pikpamje dhe që hezitojnë edhe për ta futur në burg se ai edhe e turpron burgun faktikisht. Jo, me element të kësaj natyre nuk mund të ecet më tej, edhe Shqipëria dhe shqiptarët tashmë janë të bindur 100% që nuk e shkaqe zezë situata sa thot Aliti, që janë tërë bashkë, nuk janë të gjithë bashkë. Jo, nuk janë të gjithë bashkë. Sepse nuk janë të gjithë bashkë, ma tregon fakti juaj që prokurori i përgjithshëm është në burg, ta mbaroj. Që nuk janë të gjithë bashkë, ma tregon fakti që ministri i brendshëm është në burg, që nuk janë të gjithë bashkë, ma tregon që edhe ministri tjetër është në burg. Edhe deputeti është në burg, edhe kryeministri po fillon çështja, zëvendës kryeministri po fillon çështja penale e tjera. Që nuk janë të qeverisë, po. Janë vetëm këta të qeverisë në burg. Po të gjithë do virada është dasëm për derë, dalë, se çdo gjë ka kone vetë, ka kone vetë. Unë mendoj që tërë koka po bën burg kotë. Me qa me ndojën? Po mirë më një regull, po vuan koka se duhet ishi lirë meta atje me Monika Kryemadhe, vendia. Iliri, Beni, Monika, po uvjen radha, po uvjen radha, po uvjen radha. Përse nuk mu përgjigjët si ju avokat si Alit, përse nuk fleti lirë meta sot për foton e dalë me zlizë? Po përse vetëm këte ka i... E fundit, avokat e fundit. Ja, tja punjitë. Po këte ka përskan ata asturpë, asë nëzijen. Ma ka quar një gazetarë, në 2010-ën, nga sistemi Teams, ke gjatë të hapun lidhjen. Kastriot Ismailaj, Dorian Duçka, për të themi B. Hysa Benliu dhe A. Bregu. Se ata dysë së nga duhet të themi. Janë në 6.7.2010, ora 12.05, kanë dalë me makinë qafëthanë. Kjo është lidhja pra. Qes Dia, Dorian Duçka, inceleratori, gërdeci, armo, çdo lloj gjë e lidhen me njëri tjetrin, e kupton ka gjë. Dhe krimet ata i bëjnë, por ata, domethënë i kanë bërë krimet, janë zënë jo me preshë në dorë, por me 100 presha në duart e tyre, edhe janë të pacip sepse të bardhës i thonë të zezë, dhe nuk kanë me, nuk skuqen me, edhe duke mos u skuqur me, a i nuk i bëm për shtypje se ti i jep fotografinë e i tua që ke këte. Pikërish në të takimet e zotit Neza dhe me kryeministrin Shqiptari Edi Rama është iniciuar protesta e ditës e nesërme. Po s'ka sens, prandaj, ata e din që s'ka sens, ajo protest nuk ka absolutisht asnjë sens. Se ka takuar Nezën. Po, ashtu si kurse e ka artikuluar në çdo konferencë për mediat bashkë me zotin Berisha. Po si bëm për shtypje ti, i bëm për shtypje ti se me ke takuar. Ore ka pagu 1.2 milion dolar për 6 fotografi më. Ore Neza s'ka si problem këtë vënd më. Neza është i dializuar për mendimin tim. Ka bërë atë shëtitjen me këtë burrë në hujë, kafe më kafe, si i thonë, kanë marrë legët, si zogo, kanë marrë gjithë dhe legët ta. Edhe janë regu. Pse të ndi se i Lirmeta ka qenë da e darka për paguna i lekë? Kushe të akon i Lirmetën për qenë? Janë të bëjë, si që kemi të gjithë mërë, janë takime me kongresmen, e kemi thënë 1 milion herë, takimet me kongresmen dhe me senator, këtu trumpetohen me të madhe, hidhet 1.000 euro, 2.000 euro, vetëm sponsor në Facebook që ta shikoj gjithë shqiptarët se ka dalë e koktulli me një Amerikanë. Kupton sa qatë merri që është në këtë vënd, edhe shqiptarët merri dhe me këtë punë. Nuk ka qëfar thot, as i Lirmeta, as Ali Berisha, se dhe i dalë dhe Saliu të lobimet. Se Saliu s'ka bërë lobime? Se është një më, nuk është thjesht lobime tjera. Këtu problemi është që Saliu u lëri në mjëzit darkët edhe fletë për se do të bëjë një revolucion të një aji e tjera më ratë. Po harron që populli po duron edhe durimi ti lidhet me besushmërin e madhe që ka të reforma në drejtësi, se të mos e kspak edhe të gjukata e posaqme, sepse këj popull me qa ka parë, me qa poshe, me qa ka vuajtur, dhe me qa krimet të renda e shberë kundër tia, me qa korupcionit lartë e shberë kundër ti, nga këto dy koka, Ilir Meta dhe Sali Berisha, do vi puna që po piket situata, edhe po piket që revolucion të vërtet do bëjnë shqiptarët kundër këture kriminelve, edhe për të dhenë fshesën edhe këture organeve që janë, bajni men, se kjo këthetë në sasi, në cilësi këthetë në sasi nesë. Avokat, mendoni se protesta e nesër mund të ketë dhunë brënda saj nesër nga gjithë shka që po ndodhë? Po nuk mund të ketë dhunë, sepse nuk jam banë Saliu të bëja të dhunë, e ka marë paralej mërimin a i që, jo vetëm vetë është non grata, edhe i Lirë Meta gatje ka pas qafje non gratën, po e shtenë Shqipë që kur bënë protestën atje me ato molotovët e tjera, do të shpallim organizat terroriste,
dhe opozita me në krye Sali Berishën dhe Ilir Metën realisht janë organizatat të dyja terroriste dhe si organizatat terroriste një lloj siç luftohet atje kundër ETA-s e tjera me radhë duhet vepruar edhe ndaj tyre. A do të flasë Ilir Meta nesër në protest kur të mbaj fjalën e tij? Po çfarë do thotë po? Jap shpjegime lidhur me foton e Dalit, duke qenë se kanë kërkuar shpjegime nga kryeministri. Kemi dy javë që dëgjojmë kryeministrin, që dëgjojmë Sali Berishën në bulevard nga bloku Ilir Metës. Është bërë protesta për bllokun e Ilir Metës, për 700.000 euro shën e famshëm. Janë vrarë, janë 4 viktima të faktuar, janë 4 jetë njerëzish, 4 binënash aty, e prindër. Dhe çfarë shpjegimi dha Ilir Meta? Çfarë shpjegimi në konferencën e parë, kryetari i sekti spionëve i thonë Ramës, që një prill qeverisë në bashkë. Kur ka dhënë shpjegim? Kjo është problemi. Lulzim Basha, Sali Berisha, Ilir Meta, Ramës e kemi parë ndër, e kanë shtyrë me leje lindje dhe me procedurë, sa herë janë kanë qenë për të gjykuar. Kjo është problemi. Edhe Ramën, edhe kryeministin e kemi parë. Se ka të rrë ditë me gripë. Se ka... Jo, në gjyq nuk është shmangur në gjyq. Kur me Gonigall, okej. Okay. Gjo, kur thërit atë një interpelancë, interpelancë për dëmë përgjigje për këtë çështje. Interpelanca një, më falë, interpelanca dhe thirja në prokurori janë dy gjëra krejtësisht ndryshme. Nuk kanë lidhje fare, nuk kanë lidhje ato. Interpelancën ti ke dëshirë, s'ke dëshirë ta realizosh, po pse kujt i kthesh përgjigjen interpelancën? Qafsh. Atyre që janë votuar nga populli. Po ç'a popull, populli na shtinon gratat ka votuar populli. Këtu është votuar dhe zoti Berisha si deputeti kësaj force politike. Populli voton ligjvues. Nuk voton populli, nuk voton populli. Njerëz domethënë që vënë atje edhe me dhun rëmbe foltoren edhe sillu si kafsh. Po nuk jeni kafshë me njerëz, do të dëgjoni njerëz. Ka logjikë e tjera, do të dëgjosh logjikën. Jo ulërimat edhe jo sokëllimat e një Avokat, do më duhet ju falenderoj. Sali Berisha, ja të punka. Do më duhet ju falenderoj, Alit, faleminderit për gjitha deklaratat dhe komentet në studio. Shkëmi një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.